Horoskopi ditor, data 11 prill 2024, ju njohi me parashikimin e 12 shenjave zodiakale. Mos harroni të bëni subscribe për të ndikur të parët. Shenja e parë, Dashi. Duke si kur jeni në fund të litarit, në vend që të shpresoni për një mrekulli duhet të merrni masa, aplikoni për një punë, kërkoni për një vend tjetër për të jetuar ose shkoni në palestër. Planifikoni për një konsult mjekësore dhe merrni fatin tuaj nën kontroll. Demi, jeni përballur me disa probleme në punë së fundmi dhe konfrontimi me një situatë sfiduese do t'ju japi më shumë fuqi. Lufta juaj në ambientin e punës mund të zgjasë, por kolegët mund t'ju japin suportin e merituar. Binjakët, nuk jeni ndier të motivuar dhe keni dalë për t'u argëtuar kohët e fundit. Qëndrimi në shtëpi do ta përkeqësojë më shumë situatën. Një shëtitje në park, vizitë në bibliotekë ose dalje në klub do ta rikuperojë të gjithë optimizmin tuaj. Gafordia, keni punuar shumë për pak shpërblim, në vend që të prisni njerëzit që t'ju vlerësojnë, lëvizni në një pozicion tjetër pune, përfshihuni në një organizatë vullnetare. Puna për ta bërë botën në një vend më të mirë ka përfuqizuar akoma më shumë dhe objektivat e tua profesionale dhe personale. Në raport me njerëzit do të jeni shumë okay. Luani, është koha të lini me një anë drogën dhe çdo vendim tjetër që ka të bëjë me lëndët narkotike të cilat ndoshta mund të jenë të injektuara prekohësh në trupin tuaj. Është shumë e rëndësishme që të kapni shansin për të bërë diçka ndryshe në jetën tuaj. Virgjëresha, jeni pak të mërzitur dhe do të keni një periudhë të frytshme, e cila në fakt po i vjen fundi dhe ju e keni kuptuar këtë. Megjithatë, ju jeni fleksibël dhe do të përshtateni dhe me ndryshimet e reja. Ngadalë, por në mënyrë të sigurt, ju do të bëni edhe miq të rinj të cilët mund t'ju suportojnë për më vonë. Peshorja, një situatë dhimbshme i ka ardhur fundi, edhe pse ka disa njerëz të cilët ju duan të mirë, do të marrin këshillat më të nevojshme nga ju. Bëni një pushim nga rrjetet sociale dhe nëse imponojnë ndryshime të mëdha mbi ju, do të thotë që do të bëni disa llogari të cilat janë shumë të mira. Akrepi, dikush që është xheloz për ju do të shkaktojë disa probleme, në vend që të mbroheni, lërini të flasë derisa të nxjerrë javull. Është shumë e qartë që keni të bëni me një person që është irracional dhe ndërkohë do të jeni të qartë me veten. Shigjetari, jeni duke përpjekur që t'jeni një person më i trishtuar se grupi juaj. Kjo do të thotë që në vend që të përpiqeni kohë, lëreni fare këtë muhabet. Merreni me projektet më të mira dhe në fakt kjo ka bërë që t'jeni më shumë supersticioz se ç'duhet. Britsjapi, më në fund po shikni dritë në fund të tunelit. Ju është dhënë një punë shumë përbuzëse dhe ju keni punuar me shumë respekt. Keni ruajtur maturinë dhe i qytetarizmin. Njerëzit do të impresionohen nga këto vlera tuaja dhe do të keni më shumë mundësi për të patur rritje profesionale. Ujori, kryenësia do të bëjë që të humbisni më shumë terren. Është koha për të marrë atë frymë thellë dhe për të mbyllur sytë, për të qetësuar dhe për të patur më shumë paqe me veten tënde. Bëu gati për ndryshime të mira. E 12-a zodiakale që janë peshqit. Njerëzit do të tronditë nga vendimet tuaja për t'u larguar nga një marrëdhënie dashurie sentimentale dhe riabilitimi për t'i ku nga puna ndoshta dhe për ndryshimet të tjera të cilat kanë bërë në jetën tuaj. Çdo standard me interesat e tyre ka për të bërë që t'jenë të ndryshme nga interesat tuaja dhe këto do t'jenë disa faktorë të cilat do të ndikojnë në përmirësimin e jetës tuaj. Duhet shikoni më shumë individualitet jetën tuaj.